Përse e studiojmë jetëshkrimin e profetit Alehi Selam? Ju ke një shembulin më të bukur në të dërguarin e Allahut, për atë që shpreson shpërblimin e Allahut, beson në botën tjetër dhe e përmend shumë Allahun. Sure Al-Ahzab, ajeti 21. Jetëshkrimi i profetit Alehi Selam e sira e nebeuja, është rruga e ti në jetë, ose historia e jetës të tij Studimi jetë shkrimit të profetit Alehi Selam dhe njohja me jetën e ti, me siljet e ti, si ka bashkëve pruar i me ithtarët e ti, me familjen e ti, e hlibejtin, me armisht e ti, mënyra si e ka bëra i thirjen islame, si dhe njohja me mënyrat e rrugët që a indoqi, të gjitha këto janë burimi ku mësojmë më fen ton dhe shëriatin e fes sonë. Jetshkrimi Profetit Alehi Selam është burim themelor për të nëzirë dispozitat dhe ligjet e islamit. Nga jetshkrimi ti, juristët e fesë nëzirin të gjitha dispozitat dhe ligjet që sistemojnë jetën tonë personale dhe shoqërore. Studimi i shkrimit të të dërguarit alayhi salam do të thot studimi i pjesës më të rëndësishme të bashkësisë son në veçanti dhe i të gjithë njerëzimit në përgjithësi, sepse jeta e tij është udhëzimi në rrugën e drejtë kundër shkarjes në rrugën e humbjes, sepse ajo është e vërteta kundër së gabuarës. Nga jetëshkrimi i profetit alayhi salam, mësojmë se thirrja islame filloi e dobët për shkak se pasuesit e të dërguarit të Allahut ishin të varfrit e të pafuqishmit, ishin ata që nuk ishin mbrojtje. Nga jetëshkrimi ti mësojmë gjithashtu, se si triumfoj e vërteta dhe si u përhap u dhëzimi për në rrugën e drejt. Nga jetëshkrimi shkrimi të dërguarit Alehi Selam, një, njihemi me madhështin e të dërguarit të nderuar, për këtë flasin dhe primet e ti, qëndrimet që a imbajti dhe gjurëmët e ti të pash lyesh me qela, për pasoj në ashtohet dashuria ndaj ti e ndaj thirjes e ti të bekuar, e kështu, ndjekim shembulin e ti dhe ecim në hullin e udozimit të ti për në rrugën e drejtë. Mësojmë se aji është ndërburimet e dispozitave të islamit, se juristët e fes nëzjerin dispozitat dhe ligjet që kanë të bëjnë me antë ndryshme të jetës fetare, politike, ushtarake, ekonomike, rituale e të tjerë, duku më bështetur gjithë një në fjallën e të lartit. Qka ju urdëron profeti zbatojeni dhe hiqë një dorë nga jo që aji ju ndalon? Sure El Hashër, ajeti 7. Dhe aji nuk flet nga mendja e ti dhe ai Kur'ani është vetëm zbulesa që i shpallet. Sure en Nejm, ajetet 3 deri tek ajeti 7. 3 Mësojmë historinë e thirjes islame dhe të myslimanëve të parë, si duruan e luftuan ata, si patën fuqin që të arinin fitoren. Këto mësime i kemi model për t'i ndjekur. 4. Mësojmë rrugët e thirjes islame, mënyrën e kumtimit të saj dhe se si arriti kjo thirje tek të këtë gjithë njerëzit. Mësojmë se si zbatohet islami, si ndërtohet shëqyria islame dhe shteti islam, që edhe ne të ndërtojmë sistemin ton shëqyror mbi bazat e islamit, duke marë si shembul shtetin e pavdekshëm të të dërguarit të Allahut. Jetë shkrimi i të dërguarit a lehi selam është pasuria më e vyrë në historin ton islame dhe në historin e mbar njerëzimit, sepse profeti a lehi selam dha përgëzimin me mesajin e Allahut për shpëtimin e njërzis dhe për shkaterimin e idhujve, sepse zhdu ku pa mohimin, varfërin, sëmundjet mundjet dhe shkaterimet e nga tresat. Për të gjitha këto, studimi jetës e këti njeriu të mafë, në ndihmon të përmirësohemi shpirëtërisht e fizikisht, në qartëson në rrugën e vërtet dhe në mëson parimet madhështore të islamit. Për të gjitha këto, kurani në urdëron që të kemi si shembul të dërguarin a lehi selam dhe të marim prejti qdoj gjë me të cilën a i erdi ne, dhe që ja e kumtoj për ne, sepse vetëm kështu do të kemi mundësi të jemi musliman të dobishëm që ndërmarrim përmirësime, kryejm transformime dhe luftojmë nga tresat dhe shkatrimet, sipas shembullit të përmirësuesit më të madh, Muhammedit alayhi salam. Kjo ishte rruga për të triumfuar mbi mohimin e padrejtësinë dhe për ta çliruar njeriu prej skllavërisë së idhujve e të shtypësve.